Ndërruar shikues, për të folur tani për art dhe për piktur dhe për ekspozitën më të fundit dhe ju jetë ri në vështrojnë të Galeria Fab në Tiran, tëftuar në studio kemi zotin Gazmend Leka, piktori mirë njohur, profesor në Universitetin e Arteve. Për shëndetje dhe mirë se keni ardhur në studio, profesor. Mirë ngjësi, mirë se gjeta. Mirë se keni ardhur. Së pari, sa po keni qelur ekspozitën tuaj për të 7-in vit radhazi të Galeria Fab në Tiran me titull dhe ju jetë ri në vështrojnë. Përse ky titull, kujt i dedikohet kjo ekspozitë? Çfarë mund të themi më tepër rreth saj? Shikot, gjithmonë kam thënë që titujt janë sigurisht pak zosh një fëmijë me emër, edhe vjen në shumë kohë vjen vërdall, edhe pse mund ta kesh në kokë një emër. Në fillim doja ta quaja i dashur vlla ose vlla im i dashur. Shumë shok më sugjeronin titujt të tjerë, nga që kishte atë mjerimin e Migjenit apo kishte ato të mjerë të Hugoit e tjera tjera. Në fund thash se po e vë emrin Ecce Homo, do vonë ja ky është njeriu. Por pastaj më pëlqen të rëmoj shumë memorien time dhe gjeta, do bën gjej gjithmonë gjëra të vëra në periudhës kur un jam ushqyer, si më thënë, me letërsinë, me filmin. Dhe më kujtoi një libër i një autori Archibald Cronin quhet ai, që kam lexuar do kur kam qenë në fund të liceut. Dhe titulloj dhe ju jetë rinë në shtrojnë. Mua që atërë më kam për shumë përshqipe kësi si titull. E kur e kujtova, më tingulloj sepse është tamam i përshtatet ekspozitës si ma. Duke o marrë me njerëzit të cilët janë, si më thënë, të përjashtuar nga indiferenca jonë dhe të lënë një qoshe të qytetit të njerëzit, edhe ju jetë ku njerëzit të gjithmonë pretendojnë se dikush ri, një yllëri lartë dhe imbron, etj. Etj. Këta rinë vështrojnë edhe nuk marrin absolutisht asnjë masë, nuk të ndihmojnë fare. Domthonë është një situatë, si më thënë, një situatë bunalse e madhe, ku këtu poshtë janë njerëzit indiferent edhe yjet që janë atje sipër që janë indiferent. Dhe më ndezi mirë si titull. Po pra ne e vura pastaj. Pra është një titull shumë i bukur dhe mjaft i veçantë, ndoshta që i përshtatet mjaft mirë edhe temës së ekspozitës suaj. Them që po. Them që po. Profesor, keni vendosur në jetë një ekspozitë ndryshe. Keni futur në skenë ata persona që nuk futen aty në fakt të vëzhgojnë një ekspozitë, ata persona që shoqëria i tretën ndryshe. Të gjithë ne kur kalojmë, ndonjëherë i mëshirojmë, ndonjëherë na vjen keq për ta, por nuk kemi fuqi ndoshta t'ju ndryshojmë dhe statusin e tyre social, por nga ana tjetër nuk trajtohen me dashamirësi në disa raste ose ju jeni shprehur se ata janë si të gjithë ne, ata në fakt janë të gjithë ne. Çfarë mund të themi për këtë kategori që ju i keni bërë objekte pikturave tuaja? Shiko, kjo ishte një që unë jam sensibël ndaj këtyre njerëzve, do vonë gjithmonë në rrugë, gjithmonë përpiqem të ndihmoj sa do pak, ai sa çka mundsi unë, do vonë si individ. Shoqëria jonë gjithmonë thotë që jo jona, gjithë shoqëria thonë që këtë janë një plagë e hapur në trupin e një shoqërie, por asnjëherë nuk marrin masa që të blejnë pak jod edhe fasho për ta mjekuar këtë lloj plage. Këtë që mund ta bëjë shumë mirë në institucione shtetërore. E kupton se individët nuk mund ta bëjnë dot. Tek individët, unë nuk them se njerëzit këta i përbuzin, i lëmë një anë nga përbuzja sepse nuk i durojnë dot etj. Etj. Jo, s'është e vërtetë. Unë më tepër kam lidhur me indiferencën. Ne i mësuar, ashtu si shohim një makinë rrugës që kalon, ashtu si shohim, nuk e di, një ngjarje dhe nuk s'para na bën përshtypje. Mirë, po shumë interesante që këta personazhe, edhe pse janë, si më thënë ata, pjesët e lëshuar në qoshtin e qytetit, njihen më shumë sa VIP-at, po ta shofësh. Të gjithë ne i mbajmë mend se kur rinë, si kërkojnë, ka disa që nuk kërkojnë fare lek, edhe po t'i japësh ata thonë jo, në asnjë mënyrë nuk kam kërkuar gjë. Disa që kërkojnë që t'i japësh diçka në një shishe birr, janë disa gra të cilat flasin shumë butë që edhe mos ta dëgjosh, po dhe ta dëgjosh. Me një fjalë, janë shumë të njohur në atë lloj kuptimi. Sigurisht që në sallët e ekspozitës nuk hyn kurrë, në sallët e kinemas nuk hyn, në opera dhe në balet nuk hyn asnjëherë, do janë të përjashtuar vetvetiu. Dhe unë thash, këta njerëz unë po i marr edhe po i vë në një sallë bashk, po ndërtoj një qytet timin, një kamelot me këta personazhe. Dhe i vura në dritën e skenës, si më thënë, që të vinë njerëzit edhe të shohin jo më në rrugë, po të shohin atje në sallën e ekspozitës sime, të mbrojtur nga era, nga shiu, nga dielli, nga gjithçka. E kupton, dhe të shihon, sepse është në fund fundi është pikturë, edhe duhet bërë mirë, duhet bërë që të hynë në zemër, të prekë zemrën.
Ne keni parë në një këndvështrim artistik të personave të cilët lypin ose të cilët janë të varfër, mbas edhe janë të sëmurë, për të cilët ne ndjejmë një keqardhje të madhe teksa i shohim. Dhe ju i keni vendosur në këto tablo kaq të bukura. Shikoj, është ai një akt piktorik. Domethënë, ai është pikturë. Unë nuk është se po bëj moral, nuk është se piktura ime do ta shpëtoj shoqërinë. Gjithsesi unë bëra një gest. Do më trojë vëmendje, nuk trojë vëmendje domo një personazh i njohur të një bote tjetër, pun trojë vëmendje këta. Dhe këta është shumë interesante, janë shumë të bukur kur i sheh, sepse janë shumë ekspresiv. Këta kanë një lloj veshje që nuk kanë Louis Vuitton e këto, po kanë disa recka që mbulohen, e kupton, kanë një tjetër lloj mode dhe prandaj na bëjnë përshtypje. Nëse janë ato pantallonat e shqyra të studentëve tona sot, këta i kanë tërjetë pantallonat të shqyra, sepse janë të tyre, e kupton? Mirë, po janë shumë të bukur sepse të japin shumë fuqi për tek paneli, tek gesti, tek faktura, e kupton? Sepse unë sidomos kësaj radhe kam dëtuar një pikturë e cila është, si më thënë, toksore, disi e rëndë, që ka një qik peshë, edhe teksturat e pikturës. Nga në tjetër, profesor, për gjithë ne që ju njohim, ju keni, jo vetëm jeni modest, po nga në tjetër keni dhe një zemër të ndjeshme ndaj këtyre fenomeneve dhe ndaj këtyre personazheve kryesisht. Dhe fakti që keni trajtuar... Shiko, unë mendoj që gjithë njerëzit kur shikojnë të tilla raste preken shumë. E kupton, po shoqëria nuk arrin dot të organizohet që ti ndihmoj ta. Unë për veten time, po ta them mendimin tim të fshehtë, është që për mua është një turp shumë i madh ti lësh ata njerëz ashtu. Domthonjë një shtet, çdo lloj shteti e ka në dorë që të paktën ata 100 veta ti krijojë një mundësi, sepse njëri e patjetër. Edhe ti nuk mund të kalosh dot, e kupton, me atë makinën tënde luksoze, edhe ai që dridhet nga të ftohtit atje. Ka raste që i kanë gjetur dhe të vdekur. E kupton? Unë këtë gjë nuk mund ta duroj dot, por jam i pafuqishëm, le të themi. Ndihemi të pafuqishëm. Atëherë, sa kohë ju është dashur për të realizuar ose ideuar këtë ekspozitë? Sa muaj ose vite? Shiko, unë e kam bërë, le të themi, zakon që çdo vit në fund të domethënë në tetor në dorë unë bëj një ekspozitë. Me të mbaruar ekspozitën, kaloi një grua që ishte vjet, unë fillova ato skicat e parë të kësaj ekspozite dhe kisha disa tema. Mirë, po duke punuar në disa tema, skicat pregatitore të kësaj ekspozite më ndonë shumë shpejt në sipërfaqe. Ndërkohë që përshikoj edhe një lloj bjerrje ekonomike në mbar botën edhe në Shqipëri, sigurisht. Dhe i shkonte pak, ishte një refleksion edhe i asaj jetës që jetojmë, jo këta persona, po dhe neve të gjithë. Pra ne nuk themi jemi ne të gjithë ata, ha? Me ngritjen e çmimeve, me nuk e di, me vështirësitë ekonomike, po, me vështirësinë e jetës, e thash, kjo i përshtatet shumë mirë, si më thënë. Është ngjit si temë. Çdo njeriu për shkakun, ajo është maja e varfërisë, e kupton? Por ngjit si temë dhe në këtë mënyrë pse unë fillova të punoja me këtë. Punova deri në muajin shtator, domon atje u ezaurua çdo gjë, thash nuk po bëj më, sepse në fakt ishte një çike mundimshme, domon që të rish një ditë në studio, 8 muaj rresh, 9 muaj rresh, të bisedosh me ta, nuk është e lehtë. E kupton se pra keni ftuar në studio, keni Jo, të bisedosh me ta, bisedoj me personazhet e mi. Bisedon tek sa i pikturon. Por unë gjithmonë kur ia në një kafe në rrugë, arrija të bëja ndonjë foto nga larg, jo nga afër, zë aty fyeja, po i bëja një foto nga larg. Shokët e mi më të afërt që dinin që unë kisha nisur këtë lloj teme, më dërgonin në WhatsApp fotografi të tyre, edhe fotografi që gjen lart të poshtë, bën që ka sa dushësh i mbushur interneti, si më thonë. Pastaj ti fillon të zgjedh dhe të zgjedh atë që më e mira. Dhe kështu unë ardhita të bëja 20 piktura. Nuk mund të bëja dot më shumë se kaq. Janë, sepse edhe salla nuk ka vend, janë piktura janë 2 metra me 1 gjysmë. Ata ishin kryevepra, sepse ishin kaq të mëdha sa ishin 1/4 e një faqe murale. Sepse unë bëra këtë, do bën në të gjithë në një pikturë unë vendosa një personazh. Nuk e ngatrova me personazhe të tjerë. Të shumt që janë atje janë vetëm pllumbat që i bëjnë shoqëri. Po personazhe të tjerë nuk ka. Unë doja ta bëja sikur ta ishin një monument, po i bëja një monument për këtyre personazheve. Dhe gjithë qenën e tyre, e cila është mbuluar me recka, unë ngjesha dhe shenjtërinë e tyre kur i vura dhe aureolën. Për të thënë që duhet me pas kujdes, sepse keni ngritur në piedestal. Po sigurisht, për të thënë që këta kanë një grimcë shenjtërie siç e kanë të gjithë njerëzit. Por varet se si kjo çlirohet, se nganjëherë të ndodh se thonë fukarlëk, maskarlëk, thotë populli shqiptar. Do të thënë, ajo nuk është nga njerë do të dëmtojt shpirti nga varfëria e madhe. Do më kur është, si më thënë, lëngata, e kuton të fillon dhe prisha dhe në shpirt. Pra ne duhet me qenë shumë të kujdeshëm neve për njëri tjetër, se në fundit
një teritor shqiptar me 1.500.000 shqiptar është tashi, se shumë veta kanë ikur, nuk janë më këtu. Pra jemi pak, edhe me gjitha të... Po shumë pak. Jeni për të vlerësuar që edhe këto personajet cilës shoqëria nuk ju kushton kaq shumë rëndësi, por qoftë edhe ne kur kalojmë, sikur se thamë, mund të jemi të shkujdesur ndaj tyre, ju i keni ngritur në një lloj piedestali, në një lloj... Ju keni dhënë atyre një lloj nderimi dhe respekti, edhe pse ata janë njerëz si të gjithë ne, krijesa të barabarta në sytë e Zotit. Ata, këta personaje nuk e din. Ata asë nuk e din që është bërë një ekspozit. Sigurisht që është bërë një ekspozit e ta. Ndoshta disa prej tyre dhe mund ta marrin vesh me kalimin e kohës. Pa jo, ja, por çfarë do marrin vesh? Shohin ndonjë atë, nuk e ngrenin shumë kokën se hyjet të rinë dhe veshtrojnë, edhe nuk kanë gjet bisedojnë me hyjet ata. Nuk janë pjesë ja, ata e ekranit të televizive. Ata shohin në leg, në bi cigare, siç bën diku Çablini ke filmin Drita e qytetit, duket siç ka gjë. Kështu që nuk është se ashtu. Por çelsi ka, do, kjo është jeta jonë, e thon me të gjitha parametrat. Ku punojnë neve, punojnë të gjithë, do më për një të mirë. Por, kjo lloj plage, për mua nuk është plagë, për mua kjo është një krim. Sepse ka dhe shoqata që i ndihmojnë, ka dhe njerëz të cilët i ndihmojnë të tjerë, këtu duhet vë dorë shteti, për mendimin tim. Duhet vë dorë shteti. Dikur, para viteve 90, nuk ka pasur lypse shumë. Ka qenë një çmendur, lypse s'ka pasur. Sepse ishte morën i organizuar në një farë kuptimi, e kupton, kishte një lloj diktature. Ishte diktaturë, dhe ishte organizuar. Mendoj që sëmurej mendërisht mbyllej pasi. Sigurisht, po ti duhet të kesh një diktaturë të brendshme shpirtërore tash, dhe duhet patjetër duhet punosh për ata. Është nuk mundesh dot ti si shekri ti jesh rahat kur ti shef njëri që des nga ftohtë atje. Dhe nëse ne përpiqemi t'ju japim pak lekë, ata në mënyrë indirekte mund t'i mbajnë përsëri atje, sepse mund të nxiten të rinat. Se tash po i një zonë e cilë është jashtë pikturës, po që është motivi, është motivi im, sigurisht aty ka dhe spekulator, sa duash, aty ka dhe fëmijë të vegjël që babai pret keqëshe për të pirë rakë. E kupton? Por kur janë këto nënat e vjetra, kupton? Ne themi të vjetra, janë 50 vjeç ato. Ne në dukun sikur jemi, o nonë i themi ne. Ajo është më e madhe, është më e vogël se ty në moshë. E kupton? Po jeta e ka bërë tillë. Janë disa, unë them që gjithsesi njerëzit duhet t'i ndihmojnë, majse, sepse unë kam dhe shumë shok moralist që thonë, po pse ai leku jo do ta shpëtoj atë ose mos i mëso keq, po pse ky është qëllimi kur ai ty të vjen, edhe të lup, të lup. Ai nuk i vjen zor, po ti do ta shpëtosh, blej një panine. Mu ka ndodhur, ka qenë një fëmijë i vogël që më ka ardhur, i kam blej një panine, i kam thënë atë me mua. Po kemi blerë ushqim ndonjëherë. Megjithatë disa dhe nuk e pranojnë. Por nuk duhet ti shumë kjo, e kupton, kjo është një merr me pjesën artistike dhe pikturë. Çdo njeri më intereson ajo pjesa që unë kam bërë. Unë jam piktor në fund fundi. Nuk jam as moralist, nuk jam as filozof, asgjë. Unë jam piktor dhe mundohem të piktoroj domthonjë një akt, domthonjë që ndodh në përditshmërinë tonë. A janë pikërisht këto fenomene të shoqërisë shqiptare ose edhe të tjera, nga të cilat ju merrni shtysën ose frymëzimin për ta bërë objekt të pikturave tuaja? Shiko, unë jam piktor shqiptar. Edhe më intereson, pavarësisht që këta thonë jo globalizmi etj. Etj. Ja, unë jam piktor shqiptar, më intereson shumë gjëra të cilat ndodhin në Shqipëri. Një fenomen që është në Shqipëri, është edhe në Francë, edhe në Itali, atje ka ca lypsa edhe më të varfër se sa këta që kemi neve këtu. Kudo kanë cilë, në pak në çdo vend të botës. Po që i kanë hedhur atje te, jo ke cepi pallatit, po ke cepi i urave, i nënurave. Domthon këto janë fenomene ku ndodhin kudo. Mua më intereson ai lloj sensibiliteti që më japin njerëzit e mi. Unë i quaj, prandaj quajta në fillim i dashur vëlla. Se e kisha pikturën time, kisha si një letër që po ajo çaj aty ose vllai im i dashur. E kupton? Domthon ky lloj sensibiliteti unë kam pasur dhe për temat e tjera që kemi bër. Domthon e kam filluar që rinin time me tregimet e moshme shqiptare. E kupton me balladat shqiptare. E kam filluar gjithë karrierën time. E kupton? Pastaj këto lloj balladash janë thërmuar në jetën e përditshme që kemi ne. Prandaj unë them jam piktor shqiptar dhe më duhet ta bëj këtë gjë. Po u hap. Pastaj edhe jashtë, është një temë pastaj edhe globale kjo varfëria, sidomos sot. Më keni treguar dhe një histori mjaft të bukur dhe interesante në lidhje me këta personazhe një ditë kur jemi takuar profesorë dhe vërtet ju keni një zemër mjaft të ndjeshme dhe të mirë ndaj tyre, sepse i ndihmon. Ndoshta shumica e personave përpiqen që t'i ndihmojnë. Sa i përket kuratorit të ekspozitës, çfarë roli luan ai në ekspozitë? Cili është dhe çfarë punë ka bërë? Shiko, dikur ekspozitat i bënim ne piktorët vetë. Pastaj dhe nga dalë hyri kjo histori e kuratorit dhe tjera tjera. Dhe mësish ishtë në tërtuar jashtë, një strukturë kërë në tonë. Unë këtu kuratori nuk e kam kurator të mamë. Unë e kam mikë. A që për tepër kuratori Ermir Hoxha, ka qenë ishtë studenti im, është të që i pedagog në Akademinë e Arteve, jep historinë e artit dhe është në një ateli me mua. Dhe, si me thënë, është kishë shoqëri, është aji, është Ardian Kapo, dhe më që më rrinë afer kur unë ndërtoj ekspozitat.
Gjithmonë i quaj rufe pritësa këta. Rufe pritësa, presin këtë ditë e parë. Binde se Ermiri më thoshte se si vjet ke qenë më i qetë, se unë jam shumë nervos kur do të ekspozitë, se janë shumë probleme, janë ftesat, është postë, miqtë që duhet i harrosh për t'i ftuar, kupton, data, mos koincidojmë në një datë tjetër, siç më qelloi tash me panairin e librit, jo se më prish i punë, domun çdo gjë që është në vendin e vetë, kupton? Kështu që kuratori fillon dhe ta lehtëson këtë lloj pjese. Domun dhe ti kur je nervoz, ti i thua dy fjalë atij dhe ai të është tamam rufe pritësi. Ai e pret fillimisht. Se tjerët i thonë më përpara ti sa mua, sepse s'ka ku më takojnë, sepse unë merrem me punën. Gjithsesi, kuratori bën një tekst. E kupton, e shef edhe në një këngë tjetër ekspozitën. Domun nuk bën, nuk shef atë që kam parë unë, por shef atë që kam parë unë, por e ngre edhe në një nivel tjetër, ha? Aq më tepër që Ermiri vitet e fundit ka qenë kuratori, unë atë zgjat, sepse kam mik domorri, e bisedoj etj. Dhe është i pari që merr vesh se çfarë do bëj unë. Në vitin tjetër, bie fjala, ekspozit. Edhe ato bulzat e para, para se të filloj studia dhe shiu, bulzat e para, do pikat e para, ai di se kush janë. Ai dhe Ardian Kapo, që janë dy miqtë e mi që merren me mua. Ardian Kapo ka bërë poster në ekspozitës, do në gjithmonë ka bërë poster. Që janë, për fatë, janë i student e mi. Në fakt të gjithë ishë studentët tuaj dhe studentët ju admirojnë, jo vetëm për cilësit artistike, por në rrath të parë për ato njërzore kam për shtypjen. Po që fëse ka në në gjurëm të mirë, se gjithmonë ju lini një, neve, pra të punje mi. Një aspekt të njërzore së të kata, mësa kam biseduar me mjaft për i tyre, jeni autori ekspozitave dhe mjaft çmimeve në piktur brenda dhe jashtë vendit. Ekspozitave, bienaleve, çmimeve të pafundme, ekspozitave edhe në Galerinë Kombëtare të Arteve ndodhet një pjesë e madhe e pikturave tuaja. Cila është arsyeja pse kanë rezultuar kaq të suksesshme të gjitha këto ekspozita tuaja? Unë për vetë mahnitem sa herë që i shoh pikturat tuaja. Po si të them që jam i talentuar? Apo të them që jam asistent, që të them që punoj, që punoj çdo ditë. Po, që punoj çdo ditë, që kam si, që kam si frymëmarrje, janë të gjithë parametrat, të cilët bashkohen, e kupton? Mund të them që kam pak talent, por këtë pjesën tjetër, se talenti nuk e formulon dot. Ai po t'u dha si shkëndi zjarri, po të erdhi mirë, po të erdhi. Është dhurat nga Zoti. Këto të tjerat unë bëj. E kupton që unë shkoj në studio, të punoj gjithë ditën në studio, që të jem i vëmendshëm, etj. Etj. Këtë e formulojnë, kanë një gramatik. Talenti nuk ka gramatik, është përtej gramatik. Sa përqind është talent dhe sa përqind është punë? Nuk e di. Shumë veta thonë 1% talent, 99 punë, disa thonë të kundërtën. Nuk se më intereson shumë. Por, ajo gjë e cila mua më intereson më shumë është që talenti është duhet të tingëlloj, e kupton, mezi e kupton. Ndërsa që ti shkosh në punë në orën 8:30, ti e shef saatin dhe e di shumë mirë, apo që dalësh në orën 7:30 nga studio, ti këtë e sheh. Dhe un kam ndërtuar një situatë e cila është shumë banale. Që çojmë gjest, pinë kafe, shkoj në studio, punoj një ditë, kthehem, pinë kafe dhe shkoj në shtëpi. Kjo është situatë banale. Është më situatë më idiotë se kjo s'ka. Gjithë njerëzit mund ta kenë këtë. Por gjërat e bukura që bëni brenda ajo. Ajo është më e vështira. Ajo pse është torturë e madhe, kënaqësia e madhe, e kupton? Atje po e kape mirë. Domthon po e patë shkëndijen, mund ta ndërtosh zjarrin. Po se patë s'po do zjarr. Do. Profesor, mendoj që dhe kjo konsistenca juaj, teksa dal herët për në punë, ju shoh gjithmonë që jeni i rregullt me çantën në dorë dhe shkoni në studio. Dhe kam menduar që qëndrueshmëria juaj në vite ose në punë, ju punoni sikurse jeni në privat për një gjë që e keni pasion, dhe derdhni shpirtin tuaj në të në pikturë. Jo, ajo si punë frymëmarrjes, ti nuk e merr vesh kur që po merr frymë. Ti nuk e kupton se si hyn ajri dhe si del ajri nga mushkëritë tua, e kupton? Edhe atë, unë kjo e kam si frymëmarrje, unë nuk e kuptoj. Ajo është jeta ime. Është gjithë jeta ime. Nuk thash vetëm për mua. Këto janë në principi piktorët profesionistë, dhe ta quajmë profesionistë, e kupton? Kjo është për të tërë. Atë sepse unë kam ditur jetën time atje. Kam sakrifikuar, e kupton? Sepse ajo që kam bërë, unë si punë një ndërtese, ka themele. Po në themele, edhe kohët e fundit, njerëzit në fshat, po ti shohësh, e theri një gjel ose një qëq, e vën atë në themele që ti mbaj themeli. Dikur kur ndëtonin hidhin virgjëreshat aty në themele, kur ndëtonin tempuj. Dua të them që është një zonë sakrifice të cilën ti duhet të paguash një haraç, se nuk bëhet dot. Ti nuk mund t'i bësh dot gjitha dhe thua po kam bërë di pikturë të mirë, jo nuk bëhet. Sepse ajo është e pangopur piktura ka oreks mat. Po të hëngri gjithë mishin tënd edhe gjithë shpirtin tënd, nuk bëhet kollaj, nuk rritet kollaj. Sa ju mbështet familja në këtë gjë të bukur që bëni? 130%. Po është totale ajo. Ajo. Nuk është sepse unë nga piktura çoj edhe në një të ardhur për familjen e tjetër, nuk është kjo fare. Ata e kuptojnë shumë mirë, unë jam gatuar për atë gjë.
Tom shumë e bëjmë për aspektin shpirtëror, sepse bashkëshortja jo ka qenë kolegja jonë këtu në Radio Televizion dhe... Po, ka qenë, ka punuar disa kohë, ka qenë në fondin e, në arkivin e, e radios, pasaj jo ishte dhe shefe arkivit disa kohë, e këtonë, që ka dashur shumë, dhe se ka mëruar për muzikë, ka mëruar në konservatorin për muzikë. E, sigurisht, ishte, dhe temi në thelb, ishte një artiste, pavarësisht që jeta nuk është se ndimoi atë, dhe unë nga njerë më vjen dhe shumë kejsë të themë, mos kam qëllë unë në një penges. Ajo ju kam pështetur ju dhe, thuash, pas një burit të sukseshëm, është gjithmonë një grua akoma me sukseshme. Shiko, pavarësisht që ajo nuk duket. Unë, Melin, e kam edhe një mikeje shumë të madhe, e kupton të jetës time, e kupton, dhe... Për mos sa zgjatur shumë të mu kam pasur fat. Dhe një ndërgrat më të bukura, gjithashtu. Ka qenë e bukur, që të themonë. Dhe vion ti e të bukur, më abim. Ka ti parë të bukur, ata që se 70 vjeqe. Nuk ka rëndësi moshe. Ka të bëjë. Profesor, si ju bënd të ndjeni vlerësimi që keni marë ndër vite me të shmime, pa fund? Shiko, në përgjithsi... A ju motivon të punoni më të jetë? Shiko, në përgjithsi njerëzit për jetën, jeta e përditshme, ajo që thashë e zakonshme, jeta idiote, le të themi, të mërzit në njerë. Bëhet monotone, por edhe e bukur, të pish një kafe të kënjiti lokal. Edhe mund të shash, edhe mund të shu, mua më ka përgdhel jeta. Me gjithë bëmat që ka pas Shqipëria, unë jam i përgdhelu nga Shqipëria, nga publiku shqiptar, nga kolegët e mi. Do të kërti po të shpërblyre e që ke dhenë, nuk e di. Por, unë e kam djerë vetën edhe kur është konkretizuar pasenën për çmime. Unë mund të ke marrë një 18-19 çmime, nuk e di, e kupton. Sigurisht, më përqen, kur vjen qëmimi, nuk është se i vëllë, dofta kur ka marrë qëmimi në parë, qëmimi në dytë, e kuptonë, kur mora për shumë të rëgjime dhe moshën shqiptare, mora vepra më e mire e vitit. Ishte një, unë që i ri fare, ishte një lojt lavdërimi, tani, jo se së më bimë përshtypje, jo se së më përshtypje, por gjithë se si, ajo që bëjë unë sot, mund të bëjë edhe me qëmimet edhe pa qëmimet. Qëmimet vinë vetë. Bërë në qikë vëndë këtë gjaketa dhe e varë një në qmim. Po t'jesh pa gjaket, t'jesh lakuriq, do t'avari në mish. Por nuk mendoj që ka shumë lidhje qmimi me ata. Ati e ti më te përmerë që do më të në ajo pjesa që është jash lëkurës të ndë të vlerëson, ato pjesë që është brënda lëkurës të ndë. Pra të motivon që të punosh më shumë? Nuk është më motivon, po kuptoj që më shpërblehet në një mënyrë tjetër. Pra ndjeni edhe i vlerësuar. Sepse ka dhe artistë të cilët, kur hynë në garën, ti nuk e mërë qmimin e mërë i tjetëri, u vazhdoj punën për isoj, nuk është më ndërpres. E këtonë, por ti aty e, po, aty e, asë i punë e njeri ju, që ti, kur e cilë në rrugë, i thua mimë gjes, po së ta këthe u mimë gjes, ti thua, qa pati kë? Edhe ti, kur e mërë qmimin, aja se kur e tjetë, gjithë populli ty, ose njerëz, arë dashi të thonë mimë gjes, gazo. Dhe ju nga në tjetër, ja është përbleni me piktura akoma më të bukura, me ekspozitat pa fund me të shtetit. Vjen se, vjen jeta që vazhdojnë, ti fiton eksperiencë, fiton përgjësia është me madhe, është gjithmonë me madhe frika, ankthet i kam për njësoj, si jene parë, nuk është më shuë, nuk është se bëjmë më izoti, ja, absolutisht fare, kam për njëte në tensione. Pra duhet pak ankth, pak nervozitet që të dali një punë e bukur. Se të bëmë pak më punëtor. Kam ishte mi që i pyës, orë, këndë një qik emocion, pare ekspozitët, ja më fare, thë. Se mos isë pas këmë të bësh ekspozitët, mos kësh emocion, për emocion ishë, ta kesh mos të mbysi, e këmëtën, pa që një loj emocion që të tërgjë dhe shpa. Një loj emocion i duhet kesh, së ndryshë pasë. Mos të tërmet në balë, se të shem, e këmëtën, për pak dhe të tre balë, së më të treguar një dje jalë. Atër, saj përket, ju thatë që realizoni piktura bazuar në realitetin shqiptarë, për nga nga tjetër, a merë një dhe nga piktorët e famë shumë botronë, këni marë element për e tyra, reflektoni në piktura tuaja, më raste? Shiko, në gjithë në bota, që më tepër që është futur interneti, është një nga shpiket më të mëdhaja që ka ndodhë, se ti mbanë në gjep, ti mbanë një bibliotek gjigande, e kuptonë një të kejtë cilular i vogën. Sigurisht që ti influenzohesh në atë kuptim, por kjo ndodh ku ti je i ri më tepër. Do të them, kur kam qenë në lice, edhe në akademi, unë u shqesha me disa piktorë. Unë u shqesha me Francesco Goyën, u shqesha me Rembrandtin, u shqesha me Picasso-n, me fillimet e tij të Picasso-s, sepse atëherë edhe nuk lejoheshin gjërat e të tjera. Sa më shumë shkon ti fillon ato gjurmët e tua, ti shikon gjurmët e tua, personalitetin, sigurisht ti ndjen
ndonjë, si më thon, ndonjë pik takimi me dikë. Ti e ndjen. Por e mira është që çdo njeri, po ta ndjej se bëhet pik takimi shumë i fortë, duhet largohet urgjentisht, se ti nuk shton krimtarin anti personit tjetër. E kupton, ti shton krimtarin tatë. E kupton, kështu që ajo, e di si është, është si punë e dy komshive që shkëmbejnë kafe dhe sheqer, kaq. Po jo që të të blej bukën, që të të blej gjellën, po sa për në gjithë vogël edhe mund të shkëmbehet. Se pastaj bëhet si kopjo e diçka e tjetër që nuk ka kuptim. Po s'ka kuptim, pastaj. Do duhet të vendosim individualitetin tonë në një vepër artistike. Pastaj nga jashtë i merë shumë, a morë unë dhe ju të një vështërin nga Archibald Cronin, ja vodha ati, ja mora borç për sako, vjetë mora kaloj një grua, që ka qenë një film. Po, aty ku e keni marrë për shembull spunton, nga gratë, nga femrat, ju thatë që edhe femrat kanë shofër si muzë. Vjetë unë bëra një cikl me nudot. Por ju pëlqenin femrat të cilat ishin, cila kategori femrash që ti bonit, ti portretizonin pikturat tuaja? Të gjitha femrat? Bëra një Venus, Venus modern, jo Venus primitiv, por të sjellë në kohën e sotshme, që janë të kolme, janë të bashme. Janë pak të bashme, jo të holla shumë. Sigurisht. Do me thënë janë dhe nona me fëmijë në disa raste. Për që janë dhe pjelloria, si të thënë, e mëmsia, për që janë shumë dhe e gje e zakonshme. Nonat, pra, si të thuash, keni marrë disa nona, i keni pasur modeli, aty e keni punuar në nëmë të... Gratë që ka kaluar të gjitha fazët e tyre, që nuk i bën shumë përshtypje se janë trashur pak nga vitet. Se mund të dalin tani dhe... Keni pasur modele të gjalla, apo keni pasur modele fotografike? Të përzirë. Të përzirë janë të gjërë. Êshtë e vështirë të pikturosh një grua, tek sa keni përbal? Pa ja, unë jam profesionist, nuk e është. Është si pikturë dhe një kokër mollë. Nëse pikturë nuda, për shumë. Jo, nuk se vështirë. Nuk e keni problem. Po neve në akademi, unë së dëdeve 3-4 nuda, shdo ditë që pikturojnë. I keni si modele? Janë modele tona. I kemi rritur, që vërë kanë arë, kanë 118 vjeqe, të shimë mundim për 50 vjeqe. Dhe të vjojnë që të pozojnë. Po vjene, do janë profesionistët, të shimë dhe janë profesionista. Pra, si modele keni marrë gra, nuk është se keni marrë këto modele që janë top modele, këngëtar, artiste që janë të holla, si fizike të top. Nuk kam marrë të holla, kam marrë të trashat. Më mirë ato, pra ju i kushtoni gjithmonë vëmendje asaj kategorie të cilës në shtetë tjera, një model tjetër. Po jo, më doja të bëja ato të zakonshme që nuk bëj botokse, që nuk lyhen e përlyhen e tjera, më duhet një gjë reale, më duhet një gjë për toke, si më thënë, kaq. Të duhet një grua normale, jo një grua. Po, kështu është pra, ti kur thua, kaloj një grua, të kaloj rasisht, se ti nuk ishte se e zgjedh që të kaloj filanja. Kaloj rasisht dhe ti e shef. Ato janë dhe më të bukur, ato dhe më punëtorët, më sakrifikuesit për familjet. Ishte një shkak për të bërë pikturë, gjithmonë një shkaqje për të bërë pikturë, nuk është se ajo ka ndonjë rëndësi në vetë vete. Ato të gjesh diçka shpirtërore, jo vetëm... Një shkaqje. Profesor, një pyetje. Nëse mund të vijojmë përsëri, sa e doni këtë lloj arti në jetën tuaj? Ju thatë që unë i kam dedikuar gjithë jetën, gjithë frymarrjen time. Çfarë planesh keni për të ardhmen? Të vazhdoj. Po të kthej kokën mbrapa të shoh të kaluarën time, ardhmja është si e kaluara ime. Kot nuk thon që e ardhmja është e kaluara gjithmonë. Profesor, ju falenderojmë për të gjithë informacion, për gjithë intervistë të bukur që keni realizuar sot për ne, për RTS24, në ekspozitën tuaj më të fundit dhe ju e të rinë e vështrojnë, për të cilët teleshikuesit janë të mirëpritur që të ndjekin deri në çfarë date? Deri në datën 7 dhjetor. Deri në datën 7 dhjetor në Galerinë Fabë në Tiranë. Fabë, është hapur dhe të shtunave dhe djelave, ka një orar. Mund të gjenë kajo webi akademisë, mund të gjenë kollaj. Êshtë të akademia. Ju falenderojmë dhe ju urojmë sukseset e kjo ekspozit dhe të gjitha krimet të tuaja. Rofsh, falender juve. Falemderit, më pafshim. Të ndëruar shikues, me tëftuarin e ditës, ne kemi përfunduar këtë edicion informativ. Bashkë, mirë pafshim.